Elhamdülillah ve salatu selamu ala Resulillah. Kurta dhezi ve turën, thëj bismillah. Përmejnë dhe imrejnë Allahu të azze ve gjellë dhe dheze. Për shkak se çdo punë e cila fillon me bismillah, në atë punë ka bereqet. Në atë punë ka bereqet. Çdo punë e cila fillon pa bismillah, pa emrin Allahu të bareke o tala, nuk ka bereqet. Çdo kafsh që është e prerë, është e therur pa bismillah, nuk haet. Para se të fillojmë abdesin, thumi bismillah. Para se të fillojmë ushqimin, bismillah. Gjithçka, hapjen e derës, bismillah. Mbylljen e derës. Pra gjithçka me bismillah, bismillah, bismillah. Përmendim emrin Allahut Azza wa Jall. Që të shohim bereqet në atë punë të cilën ne e bëjmë. Por është diçka e rëndësishme që duhet çdo herë ta dim dhe ta kujtojmë. Ajo është se me të përmendurit e emrin Allahut Azza wa Jall. Kur themi bismillah, nuk është vetëm që e përmend emrin Allahut, por përmes bismillah, përmes thënjes bismillah, ti tregon mbështetjen tënde në Allahun Azzogjel. Bismillah, ta shumë do uthtoj, po mbështetëm në Allahun të bare kjo vë të ala, se aj do të më mbron, se aj do të më mbron, se aj do të më mundëson që të jemi koncentrum në mesin e të gjithë atyre veturave, që aty për aty mundet të më ndodhe në një aksident, në një fatkeci, ta humbi jetën unë dhe familje ime. Pra mbështetem në Allahun, thom bismillah në emër të Allahut, Allahu të më ruan, Allahu të më mbron. Pra me vet bismillah ti tregon mbështetjen tënde në Allahun, sepse o ti njeri, ti nuk mund ta kontrollosh vetin tënd nëse Allahu s'ta mundson. As nuk mundesh ti bësh me mija kilometra pa mos të ndodhur asgjë nëse Allahu nuk don. Por Allahu don që të të ruan, të të mbron, që mos të dodhin fatkesie belaja gjatë këti uthtimi ose gjatë çdo vepre tjetër. E veçanërisht kur e dhe zveturën. Thuj bismillah, se me vetë dhezjen e veturës ti ma jenë rrezik. Ti ma jenë rrezik, me vetë kapin e volanit jenë rrezik. Pse futesh në mesin e veturave tjera ku vozitet 100-120. Andaj thuj bismillah, treguim shtetjen tanë dhe në Allahun Azza wa Jall. Po veç asaj ti kur thuj bismillah, ti kërkon ndihmë prej Allahut. Kërkon ndihmë prej Allahut. Mbështetesh në Allahun, po dhe kërkon ndihmë prej Allahut. Bismillah, o Zot më ndihmo. O Zot më ndihmo, më ruaj, më jep forcë, kuvet, që gjithë këtë udhtim ta bëj në emër tënd, duke u mbështetur në ty dhe duke kërkuar ndihmë prej Teje o Allah. Sepse sun e kapish volanin, sun e dhezish veturën, sun udhtosh nëse Allahu nuk ta mundson. Pra gjithçka është me ndihmën, forcën, kuvetin, kudretin e Allahut te bareke ve teala. Ne si robot, ne kurrë s'u bëjmë. As durrët suni lëvizim nëse Allahu nuk na mundson. Andaj, masi durrët i lëviz, këmbët i lëviz, mendja të punon, thuaj bismillah, gjuha të lëviz, thuaj bismillah, bismillah, para çdo vepre të mirë përmende emrin Allahu te bareke ve teala, nëse dëshiron të çohish bereqet në atë vepër të cilën ti e bën. Për atyre që emrin Allahu çumë kujtojmë Allahun na boft. Për atyre që mbështetemi fort në Allahun, Allahun na boft. Për atyre të cilët kërkojnë mbrojtje çdo herë për Allahut, Allahu na boft. Për atyre që Allahu në xhenet do të na tubon të bashkon, Allahu na boft. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.